Luizeli pushton stadiumin në Milano gjatë takimin me Ramën dhe me emigrantët. Ajo çfarë vjet re është që zëri i tij melodioz e ka bërë që të gjithë skena të mbushet plot e përplot. Por çfarë vjet re është se Italia pa diskutime dëshiron shumë muzikën shqiptare, dëshiron shumë të gjitha gjërat që është bërë deri më tani për Shqipërinë. E por pos politikës, këngëtarët janë personazhe të cilët janë figura më kryesore ose çelësi i të gjithë suksesit të tyre. Pra mundohet edhe politika të afrohet në qasjet e publikut duke vijuar kështu edhe për sa i përket kësaj radhe. Kryeministri Edi Rama ka ditur mirë se si të mbledh emigrantët në Itali dhe këtë e ka bërë më së miri duke pasur pranë tij edhe këngëtarin ikonik Luizeli.